Ilirmenta postoi këtë foto në nisjet u numërimit mbrapsht të javës së fundit në krye të shtetit. Në zyrën e presidencës Meta do qëndroi deri të dielën kur vendin e tij do ta zër Bajram Begaj, i votuar më 4 qershor me 78 vota nga kuvendi i Shqipërisë, para të cilit më 24 korrik do të bëjë edhe betimin. Presidenti në detyrë Ilir Meta u vendos në krye të shtetit më 24 korrik të vitit 2017, kur aso kohe me propozim të socialistëve u votuar në kuvend vetëm nga majoranca me 88 vota, në një kohë që opozita kishte 2 muaj që bojkotonte. Shumë shpejt Meta do të bëj presidenti atyre që nuk ishte në kuvend për ta votuar, duke u rreshtuar hapur krah opozitës. Drejtimi presidencës u karakterizua nga përplasjet të shpeshta me qeverin, të cilat zanafillon e ka në vitin 2019, kur Meta refuzoi dekretimin e Kent Sakajt si minister të jashtëm, duke e cilësuar të papërgjeshëm dhe papërvoj. Një tjetër përplasje me qeverin, kreu i shtetit e shenjoi po në 2019, pas dekretit që shtynte zgjedhjet lokale të 30 qershorit, dekret që nuk gjeti zbatim nga shumica socialiste, pasi zgjedhjet u mbajtën edhe pa opozitën. Më 2 mars të vitit 2020, Meta shënjoi një tjetër akt të pazakont të një kryetari shteti, duke thirrur protest kundër qeverisë. Mbrëmjen e 2 marsit ai u zhvendos nga zyrat e tij në bulevardit në Shmorët e Kombit, në tubimin kundër atij që quheti Grushteti. Që votoj sot për vdekjen e Grushtetit. Përplasja më ashpër u regjistrua në prag të zgjedhjeve parlamentare të vitit 2021, në fushatën e të cilës Meta u angazhua pavarësisht rolit në krye të shtetit. Retorika e tij përmes të cilës kërcënonte se nuk do të lejonte prekjen e votës së lirë, prodhoi edhe konfrontim fizik në zyrat e një partie politike, FRD-s, në 12 mars të vitit 2021. Kjo periudhë shënoi edhe krisjen më të thellë me ndërkombëtarët, veçanërisht me ambasadorin amerikan Yuri Kim. Meta u bë presidenti i parë në historinë e pluralizmit për të cilin kuvendi mori nismën për ta shkarkuar 2 herë, megjithatë atë arriti të çonte deri në fund mandatin presidencial. Për gjatë 5 viteve në krye të shtetit, Meta luhatje pati edhe në marrëdhëniet me opozitën, të cilën e kundërshtoi për lëngjen e mandateve, duke e quajtur tradhti ndaj demokracisë, edhe pse pjesë e këtij vendimi ishte bashortja e tij Monika Kryemadhi si kryetare e LSI-së. Krahasuar me paraardhësit në krye të shtetit, presidenca Ilir Metës do të mbahet mend edhe për dhënien e një numri shumë të lartë të dekoratave, 276 vetëm brenda vitit 2022. Fill pasi të lërë presidencën më 25 korrik, LSI mbledh konventën kombëtare, ku pritet që Meta të marrë drejtimin e forcës politike që themeloi e drejtoi. Aleati i tij kryesor do të jetë Sali Berisha, bashkëpunimin me të cilin nuk e ka fshehur as në ditët e tij të fundit në presidencë.